Mungesa e infrastrukturës rrugore është një problem që shoqëron privitesh banorët e qytetit bregdetar. Shumë segmente rrugore që janë amortizuar janë lënë jashtë vëmendjes së bashkisë, me gjithë kërkesat nga qytetarët për rikonstruksionin e tyre. Rruga Telhat Çila, e njohur edhe si rruga e Stanit, ka qenë vazhdimisht në fokusin e Adrianet. Ky segment është një burim aksidentesh si për këmbësorët, ashtu edhe për drejtuesit e automjeteve. Mungesa barierave mbrojtëse është problemi kryesor pa anashkaluar mungesën e sinjalistikës rrugore të ndriçimit apo edhe praninë mbeturinave. Vetë banorët e zonës tregojnë për Adrianet se nuk kanë munguar aksidentet me pasojë humbje të jetës njerëzore. Problemi kjo rrugë don të dohet një dhe ngushtoj rruga e dy. Aty poshtë, ku vjen një zbet poshtë, nuk kalojnë dhe kanamajtë, kanë zonë gjithë rrugën, të ku kalo. Po, këtu duhet këtë barjera mbrojtëse? Duhet. Qështë e tje? Dhe i tute, aty o e gale, mam, edhe i ka hikë. Si... Mu këtë aksidente? Po, di që plakë ujtu. E për plasë me makinë, ju kalojnë, hojnë, në tokë, mjetë. Edhe i vjetë nuk me të ndonë me gjithë, për shkopë ka kalu shumë i gjithë. Vend të se ore ka putë me shpëci, ka vra. Janë vetë ata që shprehen se zgjidhjet për të minimizuar problemet e kësaj rrugë nuk mungojnë. Kjo rruga për mendimin tim do tjetë me një sens kalimi. Dhe ben nga bim policie që nuk e veta bela, sepse kështë rrugë shumë ngusht. Këtu gati ka përplasin me makine me njëra tjetën. Të pak në ketë sens kalimi sepse shë ngusht. Unë kalojnë kemë gjithmonë, për shikoj që makinat presin njëre tjetën kur kalojnë. Pra ka probleme? E mira është që të ketë një sens kalimë, sepse këtu ka mundësi, se është rruga tjetë që i këte, një makinë dhe që i këte, tjetë dhe që i këte, dhe i tabelën policijat i shumë thjeshtë. Ndërkohë që në qytet rikualifikojnë vazhdimisht të njëjtat rrugë, ku problematikat pothuajse mungojnë, në këto segmente ku vihet në rrezik edhe jeta njerëzore, prej vitesh situata vijon të mbetet e njëjtë. Qytetarët paguajnë taksa, por nuk marrin shërbimet e kërkuara nga institucioni i qeverisjes vendore.